Në këtë episod ne do kemi shumë të ftuar të cilët do i shtojnë ngjyra dhe nuanca bisedave tona. Shpresojmë që çdo moment të jetë një mundësi për të ndarë ide dhe për të reflektuar diçka të re. Sot si në gocë, po, jeni gati për të nisur? Po, jemi shumë gati për të nisur. Me vërtet temat janë shumë interesante. Mua më ka bërë përshtypje edhe e diskutuam pak, se ne diskutim dhe në grup me njëra tjetrën, në pak temat. Një video virale e një mjeku kanadez, po gjithashtu edhe autori një sër librash, mos ia ngatroj emrin, Gabor Mate, ose Gabor Mate, në një podcast të ti, ka thënë që motër e vla, ose dy fëmijë të njëjtës familje, të njëjtit prindër, realisht nuk janë fëmijë e të njëjtit Të njëjtëve prindër. Janë të dy prindërve të ndryshëm. Kjo ishte një deklaratë që më intrigoi shumë edhe e ndoqa gjithë podcastin. Megjithatë në këtë pjesën që është bërë virale, do i ndjekim që kemi mundësi ta diskutojmë më gjerësisht këtu në studio. My sister and I were raised in the house, the same house, by the same parents, and we reacted very differently to that. But first of all, you're not brought up in the same home by the same parents. That's interesting. Why do you say that? The parent that the child experiences is the parent, the way they show up for that particular child. Your parents did not show up the same way for a female child as for a male child. Secondly, you were different ages. You came along at different stages of their parent relationship to one another, or their self and or their relationship to themselves. You did not have the same parents. You did not grow up in the same house. You would have experienced them differently. Si që ndoqëm, një fjali që të konfuzon, të bënd të mendosh, edhe unë u thelova pak dhe mendova, a do jem e njëjta me fëmijën tim tjetër, me fëmijën tim tjetër, kur do që të vi, a do sillem njësoj, dhe fillova ta analizoj pak, po më shumë dua ta shtrojmë këtu edhe me Joridën që i ka dy, dhe të diskutojmë, a jemi të ndryshëm, a jemi tjetër prindë? Ah, jepi. Shiko, është një diskutim në fakt plotësues, edhe për sëritës, edhe për mua jo aq rrisi, sepse në vetvete njerëzit ndryshojnë. Ne ata që jemi sot s'kemi qenë dje, s'kemi qenë para një jave, ka eksperjenca përvoja ndryshme që na formsojnë, na bëjnë që të reagojmë në mënyra që ndoshta befasojmë dhe veten. Veçanërisht me fëmijët, Adleri, për shembull që është një nga baballarët e teorive të personalitetit, ka thënë gati 100 vjet më parë që fëmijët ndrojnë edhe nga radha e rritjes, nga radha e lindjes në fakt, duke theksuar faktin që prindrit janë ata të cilët me fëmijën e parë janë më të rinjë, janë më të pamësuar, janë më të kujdesshëm, përjedojnë vënë më tepër vëmendje, vënë më tepër presion, shfaqin dashuri, ndërkohë që me fëmijën e dytë apo të tretin apo të fundin, çase është e ndryshme. Dhe nëse vini re personalitetet, janë e fëmijëve, për shembull atyre të mesit janë më tepër survivors, janë më tepër mbietues, përpiqen që të bien në sy, të janë më të pavarur, janë më liberal në qasjet, parët janë më sipas librit. Nëse eventualisht kthehen në të mesit apo nëse është i dyti. Shiko, dilema e të madhit për shembull, që është mësuar që të jetë perfeksionist prej natyre sepse ashtu e kanë individualizuar. E kuptoni tani, mos po bëni surprizë. Po. Fëmijët, po janë perfeksioniste. Je mojetla, je ti përpiqesh me maksimalen tënde të bësh atë më të mirë. Jo për vetë. Jo janë fëmijë vetëm si quhen, domethënë unë jam rënë fare. Fëmijët e vetëm ngjajnë. Fëmijët e vetëm ngjajnë në karakteristika me fëmijët e parë, sepse marrin pothuajse të njëjtën vëmendje. Ndërkohë që fëmijët e fundit, veçanërisht kur janë me diferencë, janë të përkëdhelur, janë të llastuar, janë më e fitojnë dashurinë e të tjerëve me forma më kështu karizmatike. Pra, përpiqen që të bëjnë edhe këta një lloj mbietese, po të një formati tjetër. Dhe janë më të suksesshëm në fakt. Unë këtë, duke qenë se vetë si nën se kam provuar ende, mendoj që me fëmijën tjetër sa gjëra do i evitoj, ose mendoj që mund t'i bëjnë ndryshe, ndoshta se kam fituar eksperiencë prej trevit, por më shumë se sa të kjo që nuk di si ta shpjegoj se si mund t'jem herën time të dytë, por po, doja ta ktheja tek vllai im, sepse shpesh kur atakoj njerëzit të dyve në tavolin, shikoj një ndryshim drastik mes ne të dyve, ai është pak më introvert, është më i heshtur, më i tërhequr, më serioz, shumë herë më korrekt se unë, domethënë ka. Po mendon që është komplet e kundërt ta ime. Si shkak i sjelljes së prindërve apo sepse Mendoj që është si shkak i sjelljes së prindërve, edhe pse Aloisi po i dëgjon tani dhe më fal që po e them, gjithmonë kam menduar që
un kam qenë fëmia i përkëdhelur dhe në vëmendje dhe kam menduar që gjithçka çfarë është bërë me mua nuk është bërë me atë. Realiteti është që ne të dy jemi rrit në rrethana të ndryshme, në kohëra të ndryshme. Pra un jam 89, ai është 90 ca. Prindrit e kanë qenë shumë më të rinj kur kam lindur unë. Domethënë gjithçka ka qenë ndryshe dhe bën sens kjo analiza këtij doktorit sepse jo se s'ka marrë vëmendje nga familja ime, më thënë nga prindrit tanë. Ai ka marrë vëmendje madje më shumë mua kur nuk më kanë marrë në telefon në mbrëmjet, më thonë, ej, çfarë do kthehesh, kur do kthehesh. Kanë qenë më të lirshëm me mua, por kanë qenë më të angazhuar me punë në momentin që ndoshta ai... Nuk ishin të dyti. Po, kanë qenë më të angazhuar duke u munduar të vënë një farë kapitali të caktuar. Dhe... Doktori, thoshte gjithashtu dhe një fjali që mua më kapi vëmendjen, që thoshte prindërimi ndryshon gjithashtu dhe nga gjinia, duhet them, nga femra te mashkulli në rritje. Këtë s'mund ta gjetë te familja ime, se nuk besoj që... Tek ne, për shembull, është shumë e dukshme. Që ta thotë një doktor nga Kanadaja tani... Imagjinoj një doktor nga Shqipëria. Me patriarkalitetin tonë. Në njerë, ndjesit, apo prindërimi nuk ka nevoj për shumë doktor, sepse është instik në radhë të parë, është eksperiencë, si që tha Jorida, është edhe i kanë tentakulat të hapura aty për fëmijën. Po, mendoni që është kjo gjoja, do më thënë, fëmija mashkull mendoj... dhe fëmija femër? Këtë si ta them, sepse ne jemi vetëm dy motra, po do më thënë, unë kam goxha diferencë me motrën dhe kam përshtypjen që fëmija si së madh shpesh herë i ngarkoj një loj edukimi për të vegjlit. Dhe kjo ndodhe në familjen time, me tim shoqë. Pra, e madhja jona ka një loj përgjeshmërie e cila... nuk ka pse ta ketë në fakt, se është fëmijë si dy të tjerët, pra si dy që vinë më pas, si motra dhe vllaj. Dhe është, domethënë, në sytë të atit është gjithmonë personi që duhet t'japi shembullin ideal për një sjellje të caktuar dhe nëse gabon më i vogli shifet ajo e para. Që pse bëri gabim? Ka pa jo një shikim. Pastaj dhe kjo është një përgjegjshmëri që unë mendoj që fëmia nuk e meriton. Ndryshe pastaj me edhe ti me motre që ajo e ka marrë mendoj unë rolin e edukuesës dhe rolin e përkujdesjes edhe pa ja ngarkuar njëri, por në marrëdhënie prindrit, për shembull, me time motor, mendoj që kanë qenë shumë më kërkues se sa me mua. Uhum. Dhe kanë qenë pak më të fiksuar. Ose... Ne jemi tre fëmijë, Rudina, dy djem dhe një vajzë, unë jam femër, nuk kam ndjerë në një kështu, në ndryshim në rritje, dhe më përsej për këtë gjinijës.